edhe në Tiranë, po sidomos për dy pika e para, ajo që tha zonja Bakojanis, e cila foli hapur për një ndërhyrje të Turqisë në prishjen e marrëveshjes së parë, dhe teza e kryeministrit Rama që një marrëveshje e qëndrueshme dhe e pasulmueshme do të ishte ajo që do të vendosej nga i palë tretë. Janë dy tema pak të ndryshme, që është vërteta Bakojani ka qenë ministre jashtme kur është nënshkruar marrëveshja e parë, është në një farë mënyrë shoqërosja dhe realizusja e asaj marrëveshje detyrimisht që nuk do të ndjehej e kënaqur. Domethënë në këtë kuptim ajo nuk thot asgjë të re që nuk është përmendur, nuk është përgojuar, por nuk është konfirmuar asnjëherë të paktën në dijenin time nga përndërhyrjet e Turqisë, të cilat e kanë jo vetëm stimuluar, por edhe në një farë mënyrë asistuar Edi Ramën dhe Partinë Socialiste në atë kohë për ta paditur marrëveshjen në gjykatën kushtetuese. Nuk ka dhëna zyrtare, këto do dalin shumë më vonë kur hapen arkivat. Është një general turk i cili ka shkruar për këtë gjë dhe që ka qenë në atë kohë pjesë e procesit indirekt, sepse ai ndiqte nga Turqia, por kjo mbetet për tu konfirmuar. Po ju thoni që ka ndodhur kështu? Unë nuk them se ka ndodhur përderisa nuk kam fakte, por nuk e përjashtoj dot. Nuk kam asnjë arsye ta përjashtoj dhe unë e njoh shumë mirë Dora Bakojanin. Kemi punuar bashkë në Partinë Popullore, ajo përfaqësonte partinë e vet dhe unë Partinë Demokratike për shumë vite, pastaj u bëm ishim njëkohësisht në Ministrinë e Jashtme. Pra, kemi kalu shumë momente bisedash, sidomos kur në Bruxelles, në kohën kur takoshim në Partinë Popullore. Ajo është një zonjë shumë serioze, bëra gjithë të yri për të dhënë garantinë time për seriozitetin e saj. Dora Bakojani nuk është njëri që bën bluff, nuk është njëri që provokon, është një diplomate shumë klasike, një stature që duhet marrë shumë seriozisht, pra ajo që ka tha Dora Bakojani dhe ja tha Edi Ramës kur ishte aty dhe pas darkës që pati me vllajin e vetë që është kryeministri aktual. Pra në këtë kuptim, unë kam prirjen të them me një bindje jo të vogël se Dora Bakojani nuk flet kot. Po, kryeministri Rama, që tha asë njerës më ka thonë Erdogan asë gjë për këtë? Unë besoj se nuk do t'ishte, pra unë nuk them se po gjenjen në këtë rast, nuk them dot, por edhe nëse gjenjen nuk do t'ishte hera parë që Edi Rama gjenjen. Edi Rama gjenjen me një letësi të padurushme, do të thoshtë në Milan Kundera, pra në këtë kuptim Edi Rama nuk ka asë një koherencë karakteri. Nëse çështjen do ta merrte pala e tretë në shqyrtim, ajo që u tha nga kryeministri është, le të themi, një paralajmërim për mos arritje në një marrëveshje mes dy vendeve tona? Është dorëzim. Nuk do të ishte hera e parë që një kryeministër që mos marrëveshjet midis dy vendeve shkojnë në një gjykatë, në gjykatën ndërkombëtare. Nuk është ngrit kot ajo gjykatë, është ngrit që pas luftës dhe vazhdon të funksionoj, pikrisht për zgjidhur këto probleme të kësaj natyre midis shteteve, kryesisht fqinje, por në gjykatën ndërkombëtare shkohet zakonisht kur dështojnë bisedime. Në nderin e të dyja vendeve do të ishte arritja e një marrëveshje. Dorëzim, kur thoni dorëzim, çfarë nuk kuptoni? Dorëzim ndaj tensionit mundshëm që mund të krijohej pastaj mes tre vendeve? Unë s'ka kot numërojnë tre, domethënë problemi është që unë jam i bindur që Edi Rama nuk ka me atë deklarat ose e shet që nuk ka ekipin që i duhet për të negociuar një marrëveshje të tillë, ose nuk përballon dot opinionin publik, jo që nuk duket pak e vështirë, sepse Edi Rama nuk është njëri që merë shumë parasysh opinionin publik, ose ka një arsye tjetër që ne nuk e dim, por fakti se dhe i dorëzohet një marrëveshje e tillë gjykimit ndërkombëtar, pra një palë tretë, një gjykate ndërkombëtare, është tregues se të paktën njëra palë, të paktën ky që e konfirmoj, sepse nuk e ka thënë kryeministri grek deri tani, unë nuk e kam lexuar të paktën, që do të shkojnë gjykatë. Pra kjo do të thotë që kryeministri ynë për një arsye që ai e di ka kapituluar. Çfarë në intuitën tuaj, çfarë ka ndodhur? Ne kemi qenë me
kotësia zbushati shumë afër në nënshkrimit të një marrëveshje për detin dhe për shumë gjëra të tjera. Pastaj pëson një thyrje, ndryshon skena politike, të dy ministrat largohen nga skena dhe kemi një boshllok ku askush nuk flet më për asnjë marrëveshje. E para nuk besoj se kemi qenë shumë afër. Nuk kemi qenë shumë afër, sepse ka qenë një iluzion. Ka qenë një mënyrë për ta ushqyer opinionin publik nga ana e Bushatit me një iluzion ose për të mos thënë një fjalë tjetër. Sepse ne në atë kohë kemi pas shumë debate midis ministrit të jashtëm zoti Bushati dhe presidentit të Republikës zoti Meta, i cili ankohej se nuk ishte informuar, se nuk bëj asnjë transparent. Po ashtu nuk ishte pajis ende ekipin që do duhej ta bënte punën e zotit Bushati, do duhej ta pajiste në bazë të detyrimit kushtetues me mandat presidenti i Republikës. Ky ekip nuk e paktën në dijenin time, presidenti i Republikës nuk e ka pas pajis. Pra me çfarë ekipi e ka negociuar zoti Bushati? Zoti Bushati në atë kohë takohej shpesh me ministrin e jashtëm grek dhe sigurisht që gjëja më e lehtë është të biesh dakord me ministrin grek që do ta bëjmë marrëveshjen. Sa asnjëherë pa nuk mund të jetë kundër marrëveshjes. Pra kur thot shumë afër ministri i jashtëm në këtë rast, po thot që nuk ka asnjë pengesë parimore. Nuk ka një gjendje të tensionit veçantë midis dy vendeve, nuk ka elementë të tjerë ekstra teknik. Atëherë duhet të presupozuar që zgjidhja teknike, po të kemi parasysh metodika që ekzistojnë, që i kanë provu vendet e tjera për llogaritjen dhe një vullnet mirë për llogaritjen e distancës, atëherë do të ishte një punë e shpejtë për personelin. Po çfarë ne nuk kemi teknicientët e duhur, zonë Mustafaj? Nuk e di, unë nuk i njoh gjithë teknicientët. Unë besoj se ka njerëz zot, po a ka njerëz patriot, sepse pak patriot duhet, se mjafton të lëshosh një rrimë atje si pikë referencë dhe bëhet një distancë e madhe në detë, se punohet në harta, nuk shkohet me i matë me hapa detin. Po në 2009 një kishim në teknicientët e duhur? Nuk kam qenë asë në 2009 në në kryet punëve, edhe unë njësoj si ju jam informuar, po po të shohësh. Unë nuk jam gjendje ta gjykoj marrëveshjen e 2009-s, a është më e mira e mundshme, se për ta gjykuar a është më e mira e mundshme, ose duhet të jesh ekspert i plot, që të kesh një mendim tëndin, ose të kesh një mundësi krahasimi. Ne nuk kemi një marrëveshje tjetër, me cilën do të mund ta krahasonim, të thoshim që është më e mirë, ose është më e keqe. Por unë di të them se një pari që e sulmoj është një sharlatan, një kolonel, do të thënë një genius që ish koloneli Gjenjës, i cili jo vetëm nuk jep të argumenta, për bindës për mua, por që dhe më linin qartë për shtypjen se mlefet e ti anti-Berisha i përkthente në sulme ndaj marveshjes. Vazhdimi, përdorimi politikit gjitha këtyre nga Partia Socialiste, apo paknajsia, mos pajtimi parimor me këtë marveshje, prodhuan atë që gjykata kushtetuese, dhe unë kam tendencën t'i besoj gjykatës kushtetuese. Flasim pak për zhvillimet në vend, zoti Mustafaj, për këto ndryshimet në qeveri. Një ka ndodhur deri tani, po përflitet se mund të ndodhin të tjera. Ishte për ju surprizë lëvizja e ministres arsimit? Jo, nuk ishte. Para një jave në këtë studio e kemi komentuar. Po kështë e deklaruar se do të qëndronte deri në fund. Por unë kam thënë që ajo po ikën pander dhe pander iku. Në më thënë ajo për një i ra një bingo që askush nuk e di me që kriteru zgjodh Besa Shahini për qënë ministre e arsimit në Republikën e Shqipërisë, dhe ashtu si të gjithë e marin me mënd pse iku, por kryeministri e përcolli duke i lavdruar punën. Pra ne kemi një situatë ku kryeministri e konsideron opinionin publik të pa rëndësishëm, e shpërfill totalisht për pikën më të ndjeshme të çdo shoqërie, edhe për të shoqërisë shqiptare, që është shkolla e fëmijëve. Pra në këtë kuptim unë besoj se ishte një gjë e mirë pse iku, por njëkohësisht tani është problemi i madh kush erdhi, sepse që ditë të para, deklarata e parë e ministres
kushit që erdhi, ishte do nderoj Elbasanin, Partinë Socialiste dhe kryeministrin Ramës. Si mund të jetë kjo një deklaratë e një ministri arsimi? Nuk e kuptoj. Këshilli politik ka filluar të mblidhet sërish, palët ende nuk po gjejnë akordin për rregullat përfundimtare që do të çojnë në zgjedhje. Opozita ka kërkuar dhe ndërhyrjen e Odirit, që është prori gatshëm të jap ndihmën e tij teknike. Si mendoni që do të jetë fundi i kësaj odiseje, ndërkohë që ju në Komitetin e Lirësimit dhe në strukturat e Partisë Demokratike vazhdoni përgatitjen sikur të dilit me listë tuajën, me sistemin që ishte? Nuk është objekt i punës së Komisionit për Lirësimin e kandidaturave çfarë lloj liste. Ta. Ne po punojmë për të nxjerrë një listë më të mirë të mundshme me brumin që është, domethënë në këtë kuptim, çfarë lloj liste të jetë për Zotin nuk e di asun. Komisioni është në ngërç sepse ka niset nga premisa të ndryshme. Dy palët nisen nga premisa krejt të ndryshme. Komisioni ka dhe delegacioni i opozitës ka një premtim të mishruar në një marrëveshje, qoftë me 21 janare, qoftë me 5 qershor, që do të ketë koalicion. Dhe delegacioni i Partisë Socialiste ka një ligj të votuar në parlament që de facto e bën të pamundur krijimin e koalicioneve, por ndërkaq Edi Rama edhe ditën e fundit në parlament tha që do ketë koalicione. Pra, këto duke u nisë nga dy premisat ndryshme, të dyja palë du ndërtojnë dy realitetet ndryshme ligjore. Po s'ka më kohë. Gjë që nuk ka as kohë, po është edhe e pamundur, njëra palë do lëshoj, ose do përdor arrogancën e votës në parlament. Dhe kush e ka arrogancën e votës në parlament, e ka sigurisht qeveria. Pra në këtë kuptim, unë nuk jam optimist se do të mund të arrihet një marrëveshje realiste që të kënaqë të dyja palë, sepse janë premisat të ndryshme. Dhe sa ndikon kjo opozitën? Po, unë besoj se tek opozita ndikon shumë kjo gjë, ndikon shumë në këtë fazë. Sepse opozita të gjitha sondazhet që ka bërë deri tani, e nxjerrin fitues që nuk i ka bërë vetëm opozita, struktura krejtësisht të pavarur, e nxjerrin të fitues opozitën, po si opozitë, mbi bazën e koalicioneve që kanë shërbyer në betejat e mëparshme elektorale. Kjo është edhe arsyeja pse Edi Rama shkatroi mundësinë e koalicioneve. Pra, dhe sondazhet janë okay për të dyja palët. Sondazhet janë tani të pavlefshme për të dyja palët. Por opozita edhe psikologjikisht ka punuar 3 vjet me idenë se do të jemi bashkë. Tani i mbetet opozitës të përshtatet situatës të religjore. Unë besoj se një forcë politike dinamike i përshtatet situatës re, dhe unë kam besim se Partia Demokratike dhe gjithë opozita do të gjejnë mundësin të maksimalizojnë votat e tyre panvarsisht imponimeve që po i bën kjo majoritet. Por mes një oferte konkrete, cila ende s'po duket. Për çfarë keni fjalë? Çfarë oferte? Pra, opozita duhet të ketë një ofertë konkrete, apo jo, që të ftojë të vetët, por edhe jo vetëm ata që votojnë gjithmonë Partinë Demokratike, ta votojnë atë, pra opozitën. Sigurisht, domethënë nuk shkohet të vetëm një herë në unë 30 vjet kam që ndjek politikën në Shqipëri, herë si aktore, herë si vëzhgues, unë kam parë vetëm një herë të shkohet para votuesve, të fitohen zgjedhjet me tepsi dhe timon, pa asë një ofertë politike. Unë besoj se Partia Demokratike në mënyrë veçantë dhe gjithë opozita do të kenë seriozitetin e mjaftueshëm për t'ju folë shqiptarve me një program që t'i përgjigjet gjendjes katastrofike ekonomike që kalon vendi, t'i përgjigjet edhe aspiratës dhe nevojave që ka shoqëria shqiptare për të shkuar për para. Ky program unë nuk jam, po punohet për këtë program, unë besoj se po, unë po më pyesni sikur jam drejtues i Partisë Demokratike. Jo, në bazë informacioneve që unë besoj se po, dhe nga dhënat e mia që kam, qoftë nga njerëz brenda Partisë Demokratike, por edhe nga informacionet që kam marrë në mënyrë rastësore nga njerëz që punojnë me CDU-n,
me këtë program po merren, po ndihmon shumë CDU, partia e Merkelit, për hartimin e një programi realist dhe perspektiv njëkohësisht. Unë shpresoj se do të jetë i tillë. Neta, unë tani bëj pjesë në atë që quhet Komisioni i Vlerësimit të Kandidatuar dhe këtu ne po japim një kontribut modest, shumë të vështirë me thënë të vërtetën, por nga pesha e punës, por që do të mundemi që me ato propozime që kanë bërë demokratët, të sugjerojmë njerëzit në çfarë jemi ndërkohë. Ne po avancojmë, ne në fund të muaj besoj se do e mbarojmë punën tonë. Dhe do të dilni me emra konkret që do t'i propozoni. Ne do japim një listë kryesisë Partisë Demokratike, ne jemi strukturë këshillimore, nuk jemi strukturë vendimore. Që çon në bazë. Kjo struktura, Partia Demokratike do i çojë këto emra për votimin një antar një vot në antarësinë e Partisë Demokratike. Sa prisni ju, shumë shkurt jemi në fund, nga sot deri në prill. Sa prisni që do tjetë kjo status quo politike? Paka shumë, pra dy palët do përbalen me këto argumente që kanë sot, dhe sa mund ndodhin gjërat të tjera të papritura? Status quo duhet prish se zbën, do më thënë, duhet prish sa më shpejt bile, në kuptimin e praktik të fjalës. Edi Rama ka hyrë në fushat elektorale, faktikisht. Atëherë duhet që edhe opozita të filloj fushatën elektorale. Dhe fushatat elektorale janë paralele. Do të thotë që kush ka motora më të fuqishëm, kush ka program më serioz, kush ka arrin të mishroj më shumë pritshmërit dhe shpresat e opinionit publik, ky do të marrë përparësim. Në kuptoj. Zoti Mustafaj, faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit. Punë të mbarë në vim. Faleminderit.